Në munges të një depoje të posaçme, mbetje të radioaktive të cilat përdoren si terapi për disa lloje të kancereve, tash 13 vjet ruhen në klinikën e mjekësisë nukleare në qendrën klinike universitare të Kosovës. Mirë për pavarësisht rrezikut që përcjellin këto mbetje, fizikant i kësaj klinike Yll Kaqiu thotë se i menaxhojnë atome për kushtim të plot. Po, në Kosovë, duke pas parasysh që industria nuk është shumë e zhvilluar, bara kryesore na mbetet neve, që punojmë shëndetësi dhe ne i shfrytëzojmë këto materiale radioaktive në të mirë të në shërbim të pacientëve të personave cilët kanë nevojë për trajtim ose për diagnostikim të smundjeve të ndryshme. Kaqiu tekson nevojën se për ruajtjen e këtyre mbetjeve duhet një vend i posaçëm. Secili shtet, secili vend e ka një deponi të mbetjeve radioaktive të cilat pas shfrytëzimit, do të thonë, ato i trajton shteti në mënyrë të veçantë, sikurse çdo mbetje tjetër të rrezikshme që mund të jenë infektive, mund të jenë biologjike, mund të jenë kimike, secila prej llojeve të mbetjeve e ka që parashisin rrezik, duhet të trajtohen në mënyrë të veçantë. Në anën tjetër, Ministria e Shëndetësisë nëpërmjet një përgjigje me shkrim për atë vend ka bërë të ditur se kanë miratuar një plan për menaxhimin e mbetjeve mjekësore. Megjithatë, bëhet e ditur se ende janë në fazën e mërimit të trupave profesional për këtë çështje. Ndërkohë që nuk kanë dhënë më shumë detaje nëse në vitin tjetër do të caktohet lokacioni për ruajtjen e mbetjeve radioaktive. Ministria e Shëndetësisë ka aprovuar planin strategjik për menaxhimin e mbetjeve mjekësore, ku përfshihen edhe mbetjet radioaktive. Po ashtu, Ministria e Shëndetësisë ka aprovuar edhe 7 procedura standarde operative, ku përfshihet edhe PSO për mbeturinat radioaktive. Rreth 10 vjet më parë, Bashkimi Evropian kishte ndarë afro 12 milion euro për ndërtimin e një depoje për menaxhimin e mbetjeve radioaktive, por meq nuk ishte gjetur një vend për të, mjetet ishin tërhequr.